Mirëmbrëma të dashur shqiptar, nëse vini në Kalifornia këtu në opinion nga unë Gilbert Fevziu. Mirëmbrëma, ju lutem, downloadoni Klan im, aplikacioni jashtëzakonshëm ku mund shikoni gjithë kanalet. Gjithashtu, zoti Frangaj ka vendosur më në fund, vendosi një Klan Hëna. Po, ka vendosur një antenë gjigande në Hën, edhe më merr telefon, më thot Gilberto, bëra një investim të jashtëzakonshëm, vura një antenë në Hën që ta kapi Klanin në gjithë globin. Po kemi problem, tha, e ka vetëm natën kur del Hëna. Si t'ia bëjmë për ta gjithë tjetër? Se s'u ka shënuar Klanin vetëm natën, ka edhe gjëra ditën. I thashë, thjesht më zoti Frangaj, pse s'konsultove mua? Si s'ke bër Klan Hëna, bëre një Klan Dielli, thash. Kështu që mbasi nisëm misionin për të vendosur antenën në diell, këta nuk u kthyen më sepse da djogji dielli, thanë. Vëni krem plazhi plak. Të gjithë në dielli, vëni krem plazhi. Nëse dalim tem. Sot kam të ftuar një politikan, jurist, Don Juan, fenomenal, parashikues, shkrimtar, çdo gjë që mund të kërkosh të jashtëzakonshme në një njerëz, e gjend tek zoti Spartak Ngjela, mirëmbrëma miserët opinion nga Gjithë Zi. Si jeni, mirë jeni, duket jeni mirë. Ju faleminderit që erë në studio. Atëre, kalojmë me njëherë në pyetjen e parë, sepse nuk ka këtu pap, që me mua si te blendi. Unë jam Gilberti, tjetër që komplet. Në regullë, si ka mundësi zotin Gjela, që çdo gjë që ndodhë në Shqipëri, në një formë ose një tjetër, ju e parashikoni 3-6 muaj për para dhe ndodhë. Jeni një orakull, jeni këshu ti profeti, apo ja fusë një kote dhe në 10 gjera një do dali. Po t'ja fute shkot një herë del. Po t'ja fute gjithmonë kote një herë del. Po t'ju të dali të gjitha, qaj bje, je këshu? Jesi orakulli Delfi? Ja, nuk kam fidxan kafe. Me logik. Ja kuptoj. Logik në kam blartë. Ja kuptoj. Po mirë, me që i parashikoni gjërat kaq mirë, mund të ajbri dy ndeshje të sigurta për nesër që është diell. Ti vëm 100 euro për 600 euro, deri. Po dhe ndeshja nuk e njoh. Kam 10 vjet nuk e ndjek. Po mirë, më parashikon gjithë, parashikon si do të thri këmaj nuk e ndon ndeshjen. Po nuk e ndoqa, nuk parashikoj me e fall. Po ndiqe. Nga tron, ulu gazetën, hap gazetën, shko si ka ndalë vjetë, jaftë të fundit dhe nga parashikoj. Dhe të të migja, nga tron fall gjiur me avokatin. E kuptoj. Këthemi të kajoj që ju dini të bëni më mirë. Ullë të fusti pak insertin 13.474.288. Tim prejnë së fuqet, kosoret, sopatat, që kanë, se kanë atë ato, se janë mi të pune. E ti ke nga ti për ditë në djelë, e po prek i vote vetme, si që bën gratë trimet Libovshës në 94, ashtu do të bëj gjithë fjeri dhe gjithë Shqipëria me nkrye presidentin. Qimkat pastaj për mes kësaj asaj e ti mbajnë presion. Qofse, i dira ma me 71 mandate në mënyrë demokratike, do t'ja japë edhe mandatin e presidentit ti marrit gjitha, pas një problem. Ato që thash nuk thejnë mbra. Tish nuk thejnë kur Ilir Meta nga ato gjërat serioze që thot për para popullit të Shqipërisë. Dhe ambasadori Amerikës nuk të tregon do të mua se që do të bëjë unë për llogaritë e Tiranës. Nuk do të gjej vrim ku të futem. Qa të ndodhin me këtëse? Ishte kështë si dokumentar për të qeshë. Profesoria është njëherë që këta thonë që votat janë manipuluar. Ku e kemi presidentin me ushtrinë? Këtë do bëndë e luftë, ma dhe. Po pra, e këmite, qa të ndodhë? Po ja pra, po thonë që u manipuluan. Po. Ku e ka forcën në këtë? Se s'po bën luftë, po thonë ju? Po nuk shpadhën lufta me një fishek. Kë një fishek. Një fishek, po. Ju e dini, presidentin në Shqipëri është noter. E kuptoj, s'ka fort. E kuptoj, ndjeki misterin numër 7.3. Falemderit të gjithë qytetarëve shqiptarë që zgjodhën ndryshimin. Vullneti i popullit është në kutit e votimit. Dhe si që kam thënë, në fillim të fushatës, në fund të procesi, Shqipëria fitonë. Shqiptoria më e vështirë, më e madhe dhe më e bukur e Partisë Socialiste të Shqipërisë. Betejë vetëm ka filluar.
pyetja. Një pyetje. Faleminderit, na fituam. Sa ka filluar tani? Një pyetje ka. Kur dhro? Është budalla apo luan rolin e budalla? Po të luaj rol. Dale, një minut. Pyetje ti bëj. Po të luaj rolin e budallaj, gjë e madhe është. Po të luaj rolin e budallaj që nga pëqu. Gjë e madhe. Aktor i madh. Nuk e as Dani Day Lewis nuk e bën dot kaq mirë. Jo, nuk e bën dot. Po si thotë njeriu, faleminderit që tuam 25. Dale, është në rol apo në realitet? Ku ti gjeun ish? Nuk e di. Ti e ke njohur nga afër. Nuk e di. Zoti Meta. Zoti Gjela. Jeni lindur për president. Po e theve një herë, unë jam lindur për avokat dhe jam kaq mirë sa nuk ka president që më del. Zoti i gjela. Presidenti juaj, zotri, është noter. Okej, në rregull. E dini president? Ka ikur, s'ka fort presidenti këtu. E pra. Zoti i gjela, do e pranoni hapur këtu në opinion dhe unë Gilbert Fevziu, që jeni agenti më i rëndësishëm i Shteteve të Bashkuara të Amerikës këtu në Shqipëri. Jeni agenti CIA-s, dhe i FB-s, dhe i DEA-s, dhe i NSA-t, edhe i ARS-t, edhe i FDA-t, gjitha agjencive që kanë ata, ju jeni drejtori gjitha agjencive. Jam përfaqësues i qytetërimit amerikan që në momentet e komunizmit. I qytetërimit. Ju lum. Atëherë, ta mbyllim politikën... Dhe të dhe më një. Po. Bota e së në përmjet qytetërimit. E kuptoj. Dy janë... Ti dini. Dy janë... Shpiket më të mëdhat njerëzimit, ose arritet më të mëdhat njerëzimit. Se mos më thoni teoria e relativitetit dhe rrota. Ja. Po kush janë? Perandoria romake dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Okej, unë mendoj që dy shpiket më të mëdhat. Dy krijimet më të mëdhat të mendjes njerëzore. Kaq, vazhdojmë. Do më thoni, ju po thoni me fjalë të tjera atë që ka thënë Prokop Mima. Do më thuash ti, Indieri Prokop Mima, që gjithë rrugët e çojnë në rrok. Jo, dhe më gjë. Po ti ishtë në kotë në Romës, do ishtë a përfaqësus i kytetrimit romak. Pa për tjetër... I përëndojës romak, do ishtë kraoj djathë i unë Cezarit. Ka unë jam zotri me kytetrimin që dominon. Zotin Gjela, një këshil për të gjithë të rinë shqiptar përfshirë dhe mua që vajta 36 vjeqë edhe akoma nuk kam vendosur të bëj hapin e madhë njëtë. Si ishtë më mirë, beqara për i martuar? E, vajtë nga ty. Jo, po marë mëndi nga njëri me eksperiencë. Për mua ishte më mirë beqari, ose do një liri. Për të nuk e di. Do me thënë, ju vazhdojnë një beqarë? Nga naturisht. Unë e kam maman single, sa për djeni. E keni, po unë rritë beqarë. Jo, nuk thashtë të martojeni, po... Dini i kave që i avokat ke lekë, ke këshu vizë amerikane, gjera. Problemi është që martesë... është e mirë, është mbajtur. Martesa... E qova par djere, gullova dhëmbës. Martesa do feeling. E, kupcoj. Do ndjenjë. Po mund të lindi feeling, më është tipë që si puna ime, otin gjitë në më abet. Po është në najote, jam i bindur që nuk ka mundësi. Shishë të thotë. Atere, se intelekti, bajman, intelekti të rëzhgojnë nga nëna. Do me thënë, dhe po më quanë mua, budala. Ja, nuk thashtë të gjë. Ha? Nuk të thashtë të gjë. Po jo, po the, po se marë maman tënde, po që si ty, po është mama jote. Ajde, vazhdojnë. Dhe jam budala, dhe se marë jote. Vazhdojnë, dhe i manqër ti, ja. Ti i manqër ti. Deri sa të thashtë që jam beqarë, ka marë fundësht, është status filozofik. Në regull. Në. Në një realitet hipotetik, në qofë se ju do ishit perandori Shqipëris absolut, totalitar, që vendosi vetëm ju. A do i hapni që ty publike? Pyetja do t'ishte këshu. Po ti ishe kryetari një grupit madhë parlamentar. Do t'i hap një këto shpitë publike? Ajo nuk është çështje ligji. A do i hapja për jo se ngellim këshu? Da dhe moren, është nuk është çështje ligji. është çështje e koshqenësës shoqërore. Ku di unë si duan shqiptarët, duan asë duan. Po ti vetë do i hapja për jo? Ti hapja, ola, pasaj duan asë duan shqiptarët, letë vetë në shqiptarët. Është i të apë që ka fene, vinë njëzis, vinë njëzis, tjetë gjë. A i që thua ti është Tiranë, unë thash që po ti isha i në grupë parlamentarë, do të alinim dorë qëptarëve. Okej, Zotin Gjela, keni pyrë në njërë marihuanë? Ja, asërë. Asërë fare? Ja. Po kokainë? Kokainë, që kërë kam provuar njëherë, ba... E si, unë djetë? Unë djetë që kërë dojnë si hapë një shpitë publikë atë moment? Dëgjo mua të themi gjë, se ju një nuk e njëni dashurinë. Kusht e një dashurin? Dashurin që kamën për vlajtë se ke i delë. A, digjon të një. Urdhëro. Unë nuk e kam, nuk më ka dhënë asë një, nuk mi e pdo të gjasë rakia, asë narkotiku, asë një loj... Droge. Simulanti. E kam vetë brënda. E ke brënda? Që nuk e keni parë.
Wow. Nuk e keni pa. Wow. Jo, të them me një tjetër, nuk e ndjen këtu në bisedë? Jo, s'ndjeji që keni brenda, po dëgjoni ç'keni dash. Dera më brenda kam brenda atë. Se ju jeni e bëni humorin, e bëni humorin me. Po tash. Me që të shalë nga mamaja, po të kërë e zëmra, për vetë fjellë. A do t'i gjosh, a do t'i gjosh. Po? E kam brënda për të... Darkotikën për. Okej, në regu. A praktikoni sexting një jetën tuaj? E dini qarë sexting në shurë? Do më të bësh sexting për një texting. Sext me mesaje. Do t'i e përdor? Unë? Gjithë ditë, sa që e më gjithë, i them. Po t'ishe aty t'ashtë do t'bëja atë, do t'bëja kapja t'plasja në shesha që shumë. Nuk më kara pas nevoj, nuk kam pas nevoj. E kuptoj, okej, në regull. Zotin Gjela, sa të dashura keni pasur njëtën të uaj? Kam një shprejë që nuk e prek. Gentlemani nuk tregon puthjen. Së shtimë, është atyre. Nivellit latë botës. E, për në regull. Kemi marrë vesh, si pas fjallë të kemi bërë një sondaj, kemi bërë një sondaj, dhe shumica e të dashurave tuaja, nuk ju thërasin Spartak Njela, ju thërasin Tak Njala. Që dhe njëmë asaj. E para e ponës njerë që ju nuk mund të njifrin të tas një nga të dashurat e mija. Jo, kemi dërguar gazetarët terene dhe kanë bërë këshu kërkime. As gazetarët, as gazetarët. Unë kam vetëm një titull. Avokat. Ajde. Avokat. Po dhe ti, ku e rëndë këto, amë thë avokat. Po, unë avokat të thash. E gjithë pëshotë. Por, nuk më rëshkiti nga sysi mënyra si i thata se grimjere, të më bëshë dhe mua grime. Ta grime mua e të. Jo, thash, do bëj grime unë se kam halë në këmishës. E këtoj. Ku qaj kokë për grime, ta thash. Nuk është pamja, zotëri, është fjalla. E kuptoj. Baja mënd nga këta, është fjalla. E kuptoj. Bigjo, po ti ishe Sali Berisha Medi, dhe Sali Berisha Medi Ramën tjetë tu, ty nuk ta del dotë, sepse kam shumë respekt avokat, sinqerisht, ta them, kam shumë respekt jashtë zakonshëm. Sinqerisht. Dhe kam bërë tifo për ju kur kandiduat për kretar bashkije. Dhe Edi Ramën e Sali Berisha në dishim këtu që mbajnë vetën për kolosa, nuk ju mundin dotë dhe nuk nga dilni dotë, sepse një shumë i përgatyrë, kam shumë respekt. Mendoj dhe njërat mua bete mamasë, ta se kësha shumë seriosisht, se në zidh halë, si ti ke leke avokat. Ishte Zoti Spartak Njela, faleminderit, natë e mirë, Zoti e bekon dhe ndimof Shqiprin. Nga unë Gilbert Fevziu, natë e mirë.